10,000 të moshës 15 vjeçare ka përdorur të paktën një herë drogë gjatë jetës së tij, duke nisur nga hashashi e deri tek heroina e kokaina. Por rezultati më shqetësues i studimit të Institutit të Shëndetit Publik është vendi ku ata e gjejnë dhe marrin më pas lëndë narkotike. Pothuajse në të gjitha rastet ky vend është shkolla nënvjeçare, ku këta fëmijë ndjekin mësimet. Kemi një moshë gjithmonë më të vogël që përdor droga. Një pjesë e tyre ju është, le të themi, dhën, ofruar pranë ambienteve të shkollave. Një pjesë e tyre ka referuar që është dhën falas. Kanabisi është droga më e përdorur, duke qenë se është një substancë që gjendet lehtësisht kryesisht në ambientet e shkollës, konsumojnë drogat. Mund ta shoqërojnë një drogë edhe me alkoolin, ose mund të përdorin alkool edhe pilula qetësuese, ka qenë diku te 10%. Por përdorimi i drogës për një pjesë të të miturve nuk fillon në moshën 15 vjeçare. Ata kanë pranuar se kontaktet e para me hashashin më së shumti i kanë pasur në klasë të 5 apo të 6. Fund muaj qershor është edhe periudha e ndërgjegjësimit në luftën kundër lëndëve narkotike. Në Shqipëri nuk ka të dhëna të sakta për përdorimin e tyre, pasi shifra varion nga 60,000 deri në 100,000 persona. Nga këta, 6,000 mendohet se janë përdorues që injektojnë drogën me shiringa, të varur tërësisht nga këto substanca.